Bankave të kësaj klase, që nga janari mungon edhe një nxënëse. Që në fillimet e hapave të parë të shkollimit, një 6-vjeçare u largua nga shkolla Mihail Grameno në fush Kosovë. Largimi nxënësës nga klasa e parë për të imigruar në Gjermani ishte shumë e dhimbshme për mësuesën e saj. Ka qenë një moment mjaft i rëndë për mua, meqense tash jemi shtet dhe kemi mendu se tash do ta kemi një jetë më të mirë, edhe në momenti që më ka lajmëru vajza se po shkon në Gjermani, prindi ka ardhur më thonë, unë e kam përjetu mjaft vështirë shkurjen e asaj vajze, gjithashtu edhe shokët dhe shoqet e saj. Shabani, e cila vetë qëndroi për 7 vite në Gjermani, thot se jetesa në një vend të huaj është mjaft sfiduese. Unë një kohë kam qenë në Gërbet, për plot 7 vite kam jetu atje, edhe di se si është jeta atje, pastaj shkollimet gjitha. Unë e di që ndoshta është një shkollim më i mirë atje, po në momentin që nuk jeton edhe vepron edhe nuk shkollohet në vendin tonë, do me thonë është një sfidë mjaft e vështirë. E nga shkolla Mihail Grameno, nga shtatori e deri në fund të marsit, janë larguar për në vendet evropiane mbi 90 nxënës. Në botën e jashtme prej shtatorit deri më sot, sipas statistikave që i kemi tash për momentin, janë 91 nxënës që na kanë shku. Sipas dhënave, shumica kanë shku në shtetin e Gjermanisë. Kemi në Finlandi disa, numër pak më i vogël edhe në Francë, por shumica janë në Gjermani që kanë shku. Mes në atinë kemi pasur nxënës shembullore të cilët na kanë shku. Na kemi kontribu që ata të ngriten profesionalisht, po kjo profesionalizë përshkan në botën e jashtme. TVN-ja ka dërguar pyetje edhe në Ministrinë e Arsimit për numrin e nxënësve që janë larguar 3 muajt e partë të këtij viti, por nuk ka marrë përgjigje.